Nuk e din publikisht ende, po ajo duhet të jetë një ndër arsyet pse e ndalu, nëse e shohim vëmësinë, sepse para ca dite apo një siko ende një muaj që është arrestu ish kryetari i komunës e Malisheves, do me thonë nga një komuna e cila vjen një zoti Shala dhe ka dhe një person tjetër nga Malisheva, të cilët tashme jenë transferuar në Hagë dhe të njëtit janë duke jetuar dhe pritet një akt akuzë, janë në paraburgim. Për këto vepra penale kundër administrimit të drejtësisë, e thash edhe më herët, ndoshta mos dija, apo shumë njerëz tonë nuk i din procedurat specifike që i ka gjykata speciale, e duhet të ketë kujdes sepse mund të bien ndesh me rregulla strikte që i ka kjo gjykatë, nuk duhet të komunikojnë me dëshmitar, nuk duhet as të tentojnë të flasin se çka janë pyetë kështu me radhë. Kjo mund të jetë një ndër arsyet pse ka shumë bastisi sepse mendoj që është mosdija e qytetarëve, që nuk duhet të ketë komunikime dhe interferime tjera, po nëse eventualisht dikush është interesuar duhet të konsultohet me një praktikus të drejtësisë dhe jo vetë të tentoj kinse të ndihmoj dikujt dhe pastaj mundet edhe t'i bën dëm. Po, nëse do të marrim shembullin e zotit Shala, ai mund të ekstradohet apo do të qëndrojë në Kosovë, ndoshta edhe mund të dalë nga paraburgimi. Ka një afat ligjor në cilin parashikohet ekstradimi i këtyre ish luftëtarëve cilët me sa duket janë arrestuar e po jetojnë? Po, ndalimi apo arrestimi mund të bëhet vetëm me urdhër të prokurorit të specializuar. Po. Ndërsa pastaj transferimi në Hagë, ekstradimi që pëtë quen jo se nuk quhet me legjë ekstradim, sepse konsiderohet që gjykatë e Kosovës, transferimi në Hagë bëhet me urdhër të gjyqtarit të procedurës paraprake dhe prej këtij momenti duhet brenda 48 orëve të mbahet një seancë. Pra ky është afati ligjor, po. Shpallin e paraburgimit për dëmon, për vendosin paraburgim ose për mbrojtje në liri dhe pastaj prap edhe 24 orë tjera ka mundësi gjyqtari që të marrë një vendim në lidhje me mbajtjen e paraburgim apo lirim. Këto janë regullat e veçanta që parashije në regullat e procedurës dhe ligjin për dhomët e specializuar. Po, zoti Odaj, doja të pyesja, cili është statusi aktual i zotit Shala? Pra, cili është pozicioni i ti? Për statusi aktual, nëse shohim ato që janë publike, se ne nuk i dim ato konfidenciale, ka qenë status i të dyshuarit, sepse ai këtë ka bërë para 3 viteve, kër është marrë në intervistë, pra në dhomët e specializuar, ku ka të regu që është shtuar të intervistohet në cilësit të dyshuarit. Dhe nga deri tani nuk kemi ndonjë përfundim të hetimeve dhe ai e ka pasë cilësit të dyshuarit,